Më 26 janar, kamionët do të bllokojnë pikat e kalimit kufitar në Serbi, Maltë të Zi, Maqedoninë e Veriut dhe Bosnjë në shenjë proteste për vështirësitë që ka krijuar sistemi i ri i hyrje e daljes në Bashkimin Evropian. Protesta do të prek edhe pikat e kalimit kufitar me vendin tonë. Shoferët e kamionëve nga Serbia, Mali Zi, Maqedonia e Veriut dhe Bosnjë-Hercegovina kanë paralajmëruar bllokim të pikave kufitare mesditën e së hënës së 26 janarit. Ata kanë njoftuar se do të parkojnë kamionët në të gjitha pikat kufitare në këto vende dhe do ta bllokojnë plotësisht trafikun e mallrave drejt Bashkimit Evropian dhe tranzitin nëpër rajon. Sipas tyre, ky veprim është reagim ndaj vështirësive të krijuara nga zbatimi i sistemit të ri të hyrje-daljes, pasi ka sjellë vonesa të gjata dhe procedura më të ndërlikuara në pikat kufitare. Shoqatat e transportuesve kanë sqaruar gjithashtu se protesta nuk do të ndikojnë në pikat e kalimit për pasagjer, por do të zhvillohet vetëm në terminalet e mallrave. Megjithatë, kjo bllokat pritet të prek edhe pikat e kalimit kufitar të Shqipërisë me Malin e Zi dhe me Maqedoninë e Veriut, çka mund të shkaktojë pengesa në qarkullimin e mallrave. Në lidhje me këtë ka reaguar edhe ambasada e SBA-s në Shqipëri, e cila ndër të tjera këshillon qytetarët amerikan të shmangin këto protesta, të monitorojnë media dhe të planifikojnë kohë shtesë të konsiderueshme për të mbërritur në destinacionin e synuar. Ndërkohë, shoferët e kamionëve të vendeve të rajonit kanë paralajmëruar se nëse nuk do të ketë reagim institucional dhe zgjidhje konkrete, bllokimi mund të zgjasë dhe të përshkallëzohet mëtej.